Təsirimi zor güçdü. Bilə kəbəy bəmanı qalarsa bütün çılan. Hop hop. Miro. Ka Volter onay kokë zara jor se trash. Alo. O Zorki. A de lutë. Moja brate. Kako si? Po dobro be dobro. Zorki. Çuşi thoi kan kalar be po. Daj mi jednu kalar Zorki. Okej. Evo fringo. Ajde Zorki, čao, prijatno, ajde. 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 Oh, çör zorki. Oh, çörma zorki, çörma. O zork, po largë lebre, hajde. Va, ku është biznesmen i short, ha? Kur s'm ka dështu ke? Po e paska për u me vete, paska. O zorki, hajde bre. Pute, moja hajde. Brata. O, ku je zork? Kako ste? Dobro be, dobro. Kako familija? Po dobro be. Ku je be Zorki, qa bërë, e mirë? A, këti e di, a, porën, a? E, që dhe ka posë takime kë, sare taku. Ajde. Op. A, va. Po kako si be Zorki? Kala, po ima. Daj mi kalash Zorki, daj mi. A, va. Mirë kanë këta, a? A, va. Ama, o qërja, grykën, poshë, familjen, a? Evo. Ka, fringo, qo. Zorki. Ovo. Zorki, sa pëmashët Zorki? Ej, 200 euro. Kako jo be 200, shtrejt? O, Jugoslavia. E, Jugoslavia i rip, ski fajti. Jo, që, vete losështu, që t'i japi dëqyn. Ty t'kom biznesmen t'mirë, jo. Ajde, ma shpejt, po prejt shqiptara për biznes. E, veç pak, se ti shti se shumë pako edhe biznes edhe knej. Ovo. Që, 200 euro? Ajde, fala, moj brate. Zorki, për shënë, sa shumë falim dhe. Kumë bëtë të njështë për Belegradi me orë, po, s'ko lidhe. Ajde, do vizhenja. Ajde, brate. Ajde, qo. Va. Qo. Fringo ma ka dhona. Pasha, nërën, i ri. Nëjse këta pakim me zejtin e sene, po s'ko lidhe. Bën. Pa, qo, me motor, si. Kjo është. Këta shkjet, këta din, këta. Qo, si dhe, s'ka me t'paren. E ka prirme, ka qko kërduki. Ajde, Zorki, qo, ha? Ajde, prijatno. Koja donës tes, biznisis tes, kur gjë ofis blik, kosh asu. Qëtëri! Qëtë ku jetë? Kuje, qa bone? Qëshje? A je mirë, që e ke punë? Qëpo valon apollohesh, rahash në qëtë, që e të shitë? Në farloj biznisë. Që? Kalash, alti, pendre, qëka? Gjëtë shka. Ja me e papore, bo, pandemija nga të stirovë. Vav, shka, s'pas e këto mi... Asha, përdo me blina isa, qëtë... Do mi rënjesht, ha? Jo, bo, kjo për miza. Po de, mi zot bob e u thash se ke nasë. Mirë se veç dje ka pak. Domethën me myt, me kallosh me. Gëm, çë mirë, çë përmendën sa tar punën që është. Çë ky. Sos, jo, sigurt. Kallosh, se kos mi mëngë. Ky bob valla, çore, për shef fringo, ha? Çore, këto e kop tash. Vëllai, ka zot sos mi mi letë fringo, se ai kur t'ia çes nilit nuk më reklamon atë. 500 për ty tel. Te de ja rond vjetër kom 500. Pasun të... Mumë gjitha? Pasun të unë ja ka, s'ki këtu manirë. Po, pes, po, a i Zorki përshet ka të qenë a i qyqe? E, be Zorki, a pe i shkollë për dhe me blip Zorkit. A i pistuna... Qolidhje? Pistuna tuk i bujnë ati. Blokon 4 pluma bre të tëllë, nga mu valoj, ketë zajtin qëtë kur gjunë. A gjunë kë? Kë gjunë, shqiptarë, pra dhe original i joni, maj forë s'ka. E, mirë se kome shku në Shqipni atë... Kome nejt një njohë aty asë të pismet, po për qodra ke po bo të halakom me të kamaz veti, pashallo, qërdo se nuk po bënë. So, pëthu, so ma lesh kërt? 499 dhe kompletel, 500 për ty, valoj, më falëm, të di po... Hajt bre bu, që nështë asprish punë që jenë me gjakështë, mëse bëtë mollë pak, se veç që shtin aty me avak si lënë. E që ka bënë këto me gjakështu, e pas këthej dhe nëjko? Vë jam, shtin e në gjepë, mësë Ruja ronë jam mështë qëtë shumë se ja kolësejvët me dërët me shtim bënorë taj meftëm. Po, për qyshë, se kom e qitë në këtë për reklamë atë. Hajde, falim dhe rë shumë biti, ja, më së lërë. Që të nëllë kush fa diska, bo, për të edhe, e thërë, 2-3 jam, kalla ushtë me kitë. Se jo në e bikë, të e shgallu mështë kitë, të të kumë gullë.
shirë. Po ozë bratën, ja rënë kobra këtu. Ja gulla pak pasion. Zor që dëshën këtë pasion. Po shanëro këtë biznesmen jam. Ka jetë mirë. Po dhe shova po vjekosh pa ja fos gjom çto. Ço, ço vodi alë mirë. Oh, kur. Kërkur sjetër të i funë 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 të i O? Haram janë se dreqi i mush këto, dreqi ishte njerës me bëhë fesate. Jero kiti ozë, amë nuk mendoj që është haram. Unë po ndzire pare për tu. A për do me të kallu që është haram? Ajde. Që të kallu dhe seni? Haram në një është mja ngullë dusë të tanë, që isha ngullë anë telit me heret. Zorë këma prunin i kallash 200 evrë, unë ja këmë shi telit 500. Haram është me orë si riki kikiriki. Që e farë pederi që merë me heret? Aj, zotë e ka falë moshkulla, po hujqë. Aja haveri me është gjysë moshkull, gjysë femër. Edhe tjetra që është haram, që po këshyre o ti me ta shi që të pëndrek, nështë ta e blinë edhe ti, po edhe një ma haram që i ka bo teli, që ta shunis për Shqipni haveri me kalash. A i ka mi farua ti, unë e një teli, na i zoj shkynë. A përda me blinë që të pëndrek? Jo ti nga... me ven folë dhe i shtash. Go, qëre për dreqë është i mirë. Ku të shish dreqën, ku për kry, Maj, edhe bile, a shuje drejqë, a më në shë? Po nuk e shë drejqë, nas me lajke të as drejqë, nas e gjendë, jem voqës shi, go, jo, jo, që, jo, jo, që të ka zëjtë, që ku, a përdo me po drejqën, që ku jo më në live, që, po ajo më në qaj drejqë që janë gullat e ilit, ajo më në qaj që po du me të shi ty diqka, ajo më qaj drejqë që pishti ke qëtu bizneset, qëtu fërkat. Po ti e njëri, o lutë, ke punit menjë veç të mund drejqë. Po bre, po, që, që këpën drek. I miro për dreq ku të shesh 5 euro. Hajt, jarë unë jam se s'kum zirë asni pare sot, pëdin. Teli që më tha bërgj, sa po t'jes. Folë mirë dhe i shtash. Po, unë për t'kallzoj, unë jam qaj dreq i mërti. Me dhe folë dhe i shtash. Po, po, e dhjo, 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 ma shkom. A pëdo me blej, 5 euro kushtan. Për dreq, oj miro, valoj po. Për dreq vej miro nga mërë, valoj qore, është i gotë. Të rëk një herë, hetë shatë më kry e ki. A? Po, hajtë, hajtë se pe blej del ku del. Ani, ami pasër, opa, dulë, bjë, bjë, dulë, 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 dulë. Qe, veqe. Hajde, hajde. Qe? O, qo, qo, hoqë fukare ja, me hekra, me cinta. Po, veqë, tri jere mi këllo, muski edhe dy bre. Qe, dy jere edhe dy pasë cinta, kështë shurë. Bo, na të losh pak hoqë, na këshëm, se tash jetu e folë, bëva ki. Hajde, falë mirë, suqë. Hajde me falë a këshëm, i bërë. Jo, bo, shfartë, une ka biznis tash edhe më presim për biznis e tjera, kështë që përshne, suqë. Dok në najti të kësë në kadërnja. A, këshëmi nuk vjenë zhjetë, biznis e vjenë, o. Ani, ani, shajqë në, ajde ty huqë i për a këshëmune për biznis qështu ka pak. Miro pofshë, bo, që ajde qështu, aleikum selam, hajde, huqë. Selam, aleikum. Hajde, hajde, hej, ua, huqë, ruj bre, po ullesh pa hirin të, mëse le najkun. Hajde, huqë, shimi, ha. Opa, pësëro. Pa, shanere një biznis dule edhe kë. Opa, opa. Oh. Ko është bjetaj, s'ko shore? Se po, se petar s'ishme me flejta? Ka bu me qimë ka pas kejtë që tolë të po s'ko bjetë Anive, opa, e rove s'pak se kuki Opa! Se më të podukesh Burki, që shë? A e mirë? Dobro došli Dobro, dobro lute Beç pore ka pos gjë sare këta ku, pa porës... Së së më kërë? Së më dhe më kërë? Sa pare?
Hajde, hajde që të po. Hej. Ufo, jëmë ljo, pa shumë të jërë. Poj, nëmë. Që të jëllë? Tëllë, ku jëtë? Ku jëtë? Ku jëtë? Ku jëtë? Qa mëne? Që që jëtë? Që një? Qa ku? E mirë, qa për delë qiknina, vla, po me ditën e ti. A, u të kime... Qa për delë qiknina? A, unë anej me dojtë. Po për qaj të dojtë qiknina, po të ditën e ti. Të mu se ka pa bura me të përflos pras pa ote. Hajde, hajde, shpatje. Bravo!